Tenderat e fondit shqiptar të zhvillimit sjellin një tjetër fenomen. Nga 39 kompani pjesëmarrëse, 36 japin të njëjtën ofertë, madje edhe me presje dhjetore. Rasti i është ai i shërbimit të mbikëqyrjes së punimeve për ndërhyrje në muze dhe në monumente kulturore, me një fond në dispozicion prej 13 milionë e 104 mijë lekësh. Të gjitha subjektet pjesmarse kanë kërkuar 11.916.333 lekë, me përjashtim të një subjekti që kërkon rreth 900.000 lekë më shumë. Fondi zhvillimit për të arritur në përzgjedhje në fituesit, ka logaritur pikët në bastë të dokumentave që kanë dorëzuar, duke shpalur fitueset civil cons, që ka marrë 101.70 pikë, duke u renditur i pari përvërsisht se ka ofertën identike me 10 subjektet të tjera. Kjo kompani është kryuar më 5 janar të vitit 2018 me ortak Rezart Hadzion. E një të formun doth edhe për prokurimin dua të luaj. Në të morën pjesë 28 kompani dhe vetëm 2 kompani kërkuan 600.000 dëri në 1 milion lek më shumë se 26 të tjerat, që ofruan fikë së 11.684.583 lek. Edhe në këtë rras rënditja është bërë me pikëzim, duku shpalur fituese kompania 4KPPF, e themeluar vetëm 2 vite më parë, konkretisht në maj të vitit 2020, ku aksioner është Fatri Petku. Detyra do të jetë në rehabilitimin e monumenteve të kulturës, në rastin e parë, dhe në të dytin për realizimin e parqeve për fëmijët tek disa qytete të Shqipërisë.